Faleminderit kryetare, të nderuar koleg. Në fakt, konferenca e kryetarëve është pjesë e një procesi parlamentar. Në diskutimet tona këtu duhet kemi në konsiderat që ne në kuadër të këtij procesi kemi disa detyra për të kryer. Diskutimet se si një parti politike, majorancë apo opozitë, vendosin standarde në kuadër të këtij procesi, nuk i takojnë konferencës kryetarëve. As paragjykimet, as komentet. Këtu ne duhet të vendosim, siç edhe tashmë vendos fillimi I procedurës për zgjedhjen e presidentit dhe datat për raundin e parë. Kjo është çfarë na takon ne të gjithëve. Komentet e tjera nuk janë për këtë mbledhje dhe paralelisht me procesin parlamentar, të gjitha grupet politike me ftesën e majorancës do të kenë mundësinë të ulen të diskutojnë, por të mos I ngatarojmë gjërat dhe të bëjmë këtu diskutime që nuk I takojnë kësaj tryeze. Në kuadër të detyrës që ne kemi, në kuadër të vendimit që sapo morëm për fillimin e ecurisë së zgjedhjes së presidentit, unë propozoj që raundi I parë, siç e propozoi zoti Taulant Balla, të jetë në datën 16 maj, ora 17:00. Me disa detyra që duhet kryen paraprakisht. Njëra nga këto është përcaktimi I datës për dorëzimin e kandidaturave nga të paktën 20 deputet. Propozoj që të jetë data 15 maj ora 16 mbasdite në protokollin e kuvendit. Gjithashtu, në datën 16 maj do duhet Komisioni I Ligjeve të mblidhet për të vlerësuar kandidaturat e dorëzuara. Dhe duhet po konferenca kryetarëve të caktoj orën e mbledhjes së Komisionit për çështjet ligjore, I cili do të bëjë vlerësimin dhe do të merr atë raportin përkatës. Propozoj që kjo mbledhje e Komisionit për çështjet ligjore të mbahet në datën 16 maj, ora 10. Pra këto janë propozimet e mia për diskutim midis antarëve të kësaj konference në kuadër të rendit ditës së detyrave që kemi. Faleminderit.